Absolutisht kemi informacione, i kemi të regjistruar, dhe unë uftoj ata dhe familjet e tyre t'i nxjerrin nga Selia, të shkojnë në shtëpitë e tyre, të mos bëjnë mercenarin, sepse do të përballen me pasoja shumë të rënda. A keni emra kush janë ata? Kemi pa diskutim emra dhe pa emra nuk flasim në këtë mënyrë. I kemi të identifikuar, por këtu përgjegjës numër 1 për këtë është Lulzim Basha, Lulzim Brava, i cili nxjerr zëdhënësit e tij dhe mashtron foto të fotografuara dje i paqet si 2 vite më parë, kurse ne i kemi ata me emra dhe mbiemra. Zotërisha, përsa ku dyrët janë të mbyllura, do të tentoni ditën e nesërme të hyni brenda ambienteve të Partisë Demokratike me çdo kusht? Nuk ka asnjë diskutim që dyrët do hapen në mënyrën më të vendosur, që Selia do të rikthehet demokratëve. Selia nuk ka blind apo beton që mund të pengoj demokratët shqiptar si njerëz të lirë të rikthejnë këtë ndërtesë nga burg që e ka shtruar Edi Rama me pengun e tij Lul Brava në ndërtesë të lirisë. Dhe një gjë do të informoj, që çdo blind që është vendosur në këtë ndërtesë do të ngarkohet në një kamion dhe do t'i dërgohet diku afër shtëpisë tij, Lulzim Brava, s'ti përdor shtëdoj ato. Zoti Basha, këtu blinde nuk mund të ketë. Kjo nuk është ndërtesë e një grup organizate terroriste, por është ndërtesë e një partie demokratike, Selia, një partie demokratike. Zoti Basha dje ka deklaruar se do të jetë në Selinë e Partisë Demokratike në 8 janar. A nuk çon kjo në një përplasje fizike mes demokratëve dhe se ku do jetë Peng Basha me 8 janar, ajo është punë e tij. Ne nuk i ndërhyjm se çfarë zgjidhje bën ai. Një gjë është e sigurt, që ne nuk hym në këtë ndërtesë për të dhunuar asnjë njerëz. Përveç se parajmoj mercenarët, të cilët është mirë të dalin nga ndërtesa. Mos rrit ndërtesë. Ju thatë se vendosmëria është arma juaj e vetme për të marrë ditën e nesër me Selin. A do të thotë kjo